Kryetari i kontrollit të lartë të shtetit Arben Sheu ka bërë një deklaratë të fortë në Komisionin Parlamentar të Ekonomisë, duke zbuluar se një nga punonjësit e institucionit që ai drejton ishte përballur me frikë pas një auditimi të lidhur me kryeministrin. Sheu theksoi se për natyrën e punës që bën KLSH, mbështetja ndërkombëtare është thelbësore për të garantuar integritetin dhe pavarësinë e auditimeve. Kur e ka marrë detyrën, jam hasur që në momentet e para me shqetësimin e një audituesi për punën audituese, ka qenë pjesë e stafit auditues në Ministrinë e Jashtme, që në atë periudhë drejtohej nga zëvendës ministri, zoti Gent Saka. Ai më ka shprehur pamundësinë për të adresuar gjetjet dhe konstatimet tek ministri. Më pas më tha se shqetësimi nuk ishte për Gent Sakajn, por për faktin se nuk mund t'ia transmetonte ato kryeministrit, pasi ai ishte autoriteti drejtues në Ministrinë e Jashtme, deklaroi Arben Sheu. Sheu kujtoi se rasti daton në periudhën e qeverisë Rama II, kur Ilir Meta, në rolin e presidentit, refuzoi të dekretonte Gent Sakajn si ministër të jashtëm dhe kryeministri Rama mori vetë kompetencat e ministrit, të cilat më pas ia delegoi Sakajt. Në ato kohë, sipas Sheut, punonjësi kishte shprehur frikë se auditimi i kryeministrit mund t'i sillte pasoja personale. Për shkak të situatave që pasuan, punonjësi është larguar nga institucioni dhe për rrethanat e largimit jam i gatshëm të vë në dispozicion të gjitha praktikat. Në një letër që më ka drejtuar, ai ka shkruar se do të kërkoj institucioneve ndërkombëtare që mua si kryetari i KLSH të më jepet suporti i duhur për të audituar punën e kryeministrit të Republikës, sepse ai vetë nuk kishte mundësi për shkak të frikës, tregoi Sheu, duke u drejtuar deputetëve të komisionit. Kreu i KLSH nënvizoi se situata të tilla tregojnë nevojën për garancinë ndërkombëtare ndaj pavarësisë auditimeve shtetërore. Tani çfarë duhet të bëjë në këto situata? Këto janë raste konkrete. Unë e fuz veten tek ata individ që në radhë të parë i friksohen Zotit dhe zbatimit të ligjit. Deri në minutën e fundit do të jem në detyrë të drejtoj KLSH-n me korrektesën më maksimale. Këtë e them me përgjegjësinë të plotë dhe përballem në çdo moment, u shpreh Arben Sheu.